pyetjes që bëri kolega në fillim. Vetëm pak minuta më parë ka pasur një reagim nga zyra e ambasadës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Shqipëri, kundër të tjera, citoj thotë, nxisin pjesëmarrjen e të gjithë shqiptarëve që synojnë të përmirësojnë të ardhmen e Shqipërisë dhe presim me kënaqësi të shohim rezultatet e dalë nga një proces transparent dhe bashkëpunues. Ju vetë keni pasur komunikim gjatë këtyre ditëve apo javëve të fundit me përfaqësues të ndryshëm ndërkombëtar, siç mund të jenë amerikan, europian? Po. Dhe cili ka qenë e dini qendrimin tim për pyetjen cili ka qenë qendrimi i tyre. Unë nuk komentoj takime. Jo, jo. Nuk as diskutime. Unë nuk jam ZDN-s i asnjë takimi, qoftë ky edhe ku jam vetë prezant. Nëse ka diçka për të komunikuar, kështu funksionojnë marrëdhëniet me përfaqësuesit ndërkombëtar, patjetër që ato bëhen transparente. Në momentin që janë bërë transparente, do të thotë që protokolli i takimit ka qenë i kësaj natyre. Që ta përfundoj pyetjen fare. Cila ka qenë qasja që ju keni marrë nga këto takime? A janë duke mbështetur ndërkombëtarët këtë nismë të prezantuar nga kryeministri Rama që ju hezitua ta komentoni sot? Jo, unë e komentova nismën, pa diskutim që qoftë delegacioni i Bashkimit Evropian, që Shtetet Bashkuara të Amerikës, çdo partner strategjik i Shqipërisë mbështet procesin e integrimit evropian të Shqipërisë dhe qëndrimi im ishte eksaktësisht i njëjtë me këtë. Ne japim kontribut dhe do të bëjmë gjithçka, do të punojmë dhe bëjmë gjithçka kemi ne në dorë që Shqipëria të antarësohet sa më parë në Bashkimin Evropian. Në vlerësimin ton, pengesa për shpejtimin e këtij procesi është keqeverisja 11 vjeçare e Edi Ramës, është korrupsioni galopant i qeverisë Edi Ramës, pa përgjegjshmëria që karakterizon në qeverisje Edi Ramën, dhe pa dyshim korrupsioni zgjedhor, pra prishja e standardeve për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Të gjitha këto e kanë vështirësuar rrugtimin evropian të Shqipërisë dhe antarësimin sa më parë të Shqipërisë në familjen evropiane. Është detyra jonë të bëjmë gjithçka që ky proces të shkojë përpara. Nëse nuk e bëjmë ne, vështirë se mund ta bëjë kryeministri, drejtues i organizatës më të korruptuar në vend, që është qeveria e tij në këto 11 vite. Zoti Bari Ermal Rezanga, Suri Televizion.